Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 57/2029. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Hapet votimi. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Gjashtëdhjetë e katër vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, miratohet në parim. Kalojmë në votimin nen për nen me karton sipas variantit propozuesin. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 3 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi me elektronik. Ju lutem votoni, koleg. Votoni. Mbyllet votimi. 71 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Bashdojmë me projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes së UAS ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për ndërtim dhe zhvillim për projektin ndërtimi urave të qëndrueshme duke përdorur qasjen e programit në shumë faza. Dy votime me elektronik, kërkon shumica absolute votash. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 71 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, miratohet. Miratohet në parim. Kalojmë në votimin nen për nen. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimi. Ju lutem votoni. Ju lutem kush nuk punon me